Shkuarja për Hajj është rritur në çmim. Për vitin 2023 do të kushtoj 6.350 euro. Kështu ka bërë të ditur Bashkësia Islame e Kosovës. Ju njoftojmë se duke analizuar të gjitha çmimet e akomodimit, taksave të ndryshme në Arabinë Saudite, aviotransportit e të tjera, çmimi për një haxh këtë vit do të jetë 6.350 euro, thuhet në njoftimin e Bikut. Vitin e kaluar, Kosova ka qenë në top 15 në shteteve më të shtrenjta për të shkuar në haxh. Sipas statistikave të mëhershme, shkuarja në haxh vitet e kaluara kishte qenë dukshëm më lirë. Në vitin 2017, 3.400 euro. 2018, 3.800 euro. 2019, 4.150 euro. 2020, nuk ka pasur haxh. 2021, nuk ka pasur haxh. 2022, 5.700 euro. 2023, 6.350 euro.